Dhe Musliu? Jo, do të me qenë sinqert, se na do me thonë pjesërisht, po dojmë u integru në bëje. Jo pjesërisht, jo, jo. Plotësisht. Jo, plotësisht duhet, po si jem plotësisht. Ti nëse shkon e viziton Bruxellin, për shembull, që është qendra, do më thonë, e bëjes, është interesant, kushtim disa heri kom pa. Nga të parlamenti, 2-3 km, 5 km, e shef mbulesen, e shef praktikimin e fes, ndoshta ma mirë se në disa vendet të lindjes. Kuro kje qështje, këtë spodojnë me standardet e Evropës. Kuro mësimi i fes, për shembull, që ku kina vjene në Austrinë, hoxhallarët, hoxhallarët që ligjerojnë në përshkolla kanë pagë më shumë se sa hoxhallarët që ligjerojnë në xhami. Kush i paguon? I paguon Ministria e Arsimit. Shumë gjana të Evropës që po i dën populli nuk i diskutojnë fare nëpër studia, as nuk i diskutojnë parlament. Tash në çito shembull veç në këto po kthehemi ka Evropa. Po po kthehemi ka Evropa, s'është problem. Po kthehemi, çe po kthehemi ka Evropa. Po po shkojmë, çysh po shkojnë shumica shteteve të Evropës, që këtu mi dërgojnë shtetet me emra të gjitha, të cilat ende nuk e kanë kalu këtë liç. Politikisht ka Brukseli, islamikisht ka Meka, që atje kem kiblën që këthemi 5 ditët Allahu. Jo vetëm islamikisht. Po islamikisht ka Meka, kem politikisht e kemi. Po ne veç aty e kemi ato, ajo është kem tjetër. Po kemi 3 vite fetare në Kosovë, hoq, duhet me respektu të gjitha. Jo, Halil Katra. Jo, kristianizmi është një për mua. Jo, është fe kisha e lindjes edhe kisha e perëndimit. Po me gjithat ato janë politika, si partia e Albinit edhe e Lumirit. Si gjithë, okej, se për vlerat e